Mirëmbrëma të nderuar televizionistë të televizionit Kombi dhe mirë se vini në emisionin Realitet. Jemi drejt për së drejti nga studio qendrore e këtij televizioni dhe kam të ftuar sonte zotin Nikollaq Bulo, muzikant, specialist muzike, i apasionuar dhe i talentuar pa kësaj fushë një jetë të tërë, drejtues i bandës frymore të qytetit Fier, pra sot të bashkisë së qytetit Fier. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Përpara se të nisim bisedën, duhet të falenderoja ata që bën të mundur këtë emision, duhet të falenderoja sponsorët e këtij emisioni, por mbi të gjitha do të falenderoja dhe grupin realizues të bisedës që neve kemi sot, por dhe të dokumentarit që ka të bëjë me bandën frymore të qytetit. Zoti Nikollaq, që nga viti 1965 dhe deri më sot, me dy ndërprerje, ju jeni drejtuesi dhe themeluesi i bandës frymore të qytetit Fier, sot pra mbashkisë së qytetit. A mund të na thoni një historik sipas këndvështrimit tuaj të kësaj bande muzikore? Po. Tash vetëm duhet të para se të përgjigjem pyetjes tuaj, mund të bëj një prezantim të bën se çemë orkestra të frymore. Thjesht për kuriozitetin se kur bë për të parë kjo orkestër, dhe më të kumit nga unë, kjo orkestër dhe në vitit 65, përthoj që nuk jetë vishë e fare në Fierë. Orkestër të frimore janë formacione këshu me instrumentat tungji, të frimus, zakonisht, të tërësisht, të cilat shërbenë për të gjallëruar jetën të qëstigë në qytet, me koncertet dhe vej që javën direkt me publikun, në mardhën me publikun, në përsheshe, në përpodjume, dhe krijojnë atmosferë festive, atëherë kur është nevojshme, kur ka nevojë institucioni që ato i ngre, për përgjithësi, do të thotë gjithë qytetarët. Deri në ato vite, flas për vitet 65, kjo atmosferë nuk ndjehej në Fier. Kështu që erdhi koha që qyteti e kërkonte patjetër një formacion të tillë, edhe unë ato isha i ri fare pothuajse shumë vjet më parë. Isha në estatë në instrumentistë, në estatë në profesioniste i Bia Trompës, edhe më të resën në komitet dhe partisë, sekretaj për propagandën, Zia Shajini, ka qëtë. Edhe më të retë dhe më thotë që kemi të shqyje që në Fier të një jetë orkestra frymore, si në shumë arretet në Shqipëria atyre, edhe tha, qofse do kesh mundësi, a mund të ngresh. Nuk i përgjigja me njerë pytjes, më tha me ndohu njerë dhe mje përgjigje. Tështi, pse e mora për Sipër dhe si e mora për Sipër konkretisht. Unë kam bërë një vit shërbim ushtarak. Nuk shkova do të shkove lartë në atë kodë, shkova në është i bërë një vit një shërbim ushtarak, atje vjen një fanfar, atje vjen reparti ku bërë shërbimin në Vlorë, ngiti një fanfar, të cilën ngiti e krye për të parë një themi sot limone. A ishte dirigjen në Shpinë e Kulturës në Vlorë, drejton dhe bandën orkestrë frimore të Vlorës, si që dhe shefi muzikë në Shpinë e Kulturës, dhe vjen aty punon me këtë orkestrë, me këtë formacion të ri, rreth 3 muaj. Më lodhi instrumentist aty që ishin të atyre, të më thënë të repalit që ishim dhe, kishte një instrumentist të përthu se ishin filastar, kishte një pjesë që mund t'i binim pak, po zdo gjë filloj nga e para, ishte përthojës nga filimi, kështu që pa i punoj 3 muaj, bashkëpetoj isha dhe unë atje që i bia trombës, sa kështë filluar trombës, trombën dhe pas 3 muaj ishte ngriti fanfarënej, dhe këmë për muaj ishte i kësë e nëse mirë, se unë mësova shumë gjela nga i, a i u largua pas nga reparti dhe bandën tesa dhe da unë aty për sa kondë dhe unë në reparti, sara ka dojtova unë. Kërë gjithë kërë eksperiencë më shërbeu shumë kërë mora përsi për të ngre. Edhe i thash sekretarit që mund të ngre orkestrën e frymore, që sikur ishme ato kushe që kisha unë, i hoqim të muaj nga puna, mora gjithë instrumentistët që njëfnin pak solfejin dhe një farmase, mora instrumentistët që kishin qenë dikur në repartit të sharaket, fanfara, etjere, etjere. I mbrota të gjithë 3 muaj ato, punoha vetëm, përdojse, me ata punoha me si cilin dhe pas 3 muajsh, orkestra edhe koncert në parë në maj që gjashtë. Kur ka qenë koncert i parë dhe që farë mbani mënd të vizatuar në memorien në tuaj nga ajo ditë? Pas 3 muaj që juve punuat të vitit 65, dha dhe shfaqin e parë për publikum, për qytetarë. Po, ishe një maj vitit 65,
Orkestra Filmore e Fjeri Dorit për të parë, kishe në formacion 24 instrumentistë. Kam dalë me këto, isha dhe vetë me trombë, i bëja dhe trombës vetë, ato ishi pjesa me më madhe instrumentistë filastarë, kur dorë në qytet, ishte papritur për qytetarët, për gjithë basat, që, në ndini nga mraba, kalamajte, ato që ishin kurios në shikonin, e shikoja që kur dorë ndjej ky nga zlim, ndjej gëzim, dhe në te instrumentistës dhe unë se isha, si thua që isha dirigent i tyre, dhe ky ishte një moment shumë i veçantë, shumë, do të thënë një ngjarje e shënuar për Fierin. Çfarë ditë që filloi ky formacion të jap koncertin e parë publik, filloi dhe historia e këtij formacioni që sa erdhi në vite, pastaj u rrit derisa arriti atë ku po jemi sot. Unë do të kthesha pak në perspektivë para vitit 65. Ne kemi përgatitur edhe një dokumentar që do të japim pas bisedës. Ku themi ne është një grup realizus, një grup me kamër, me ndimesin e jashtëzakonshme të muzeut historik të rrethit të bashkisë së qytetit, ku dhe kemi dhënë që nga fillesat e para, të elementëve të parë të shfaqjes në qytet, në vitet e para, të një orkestre frymore në qytetet, dhe deri në ditën e sotme. Por, pyetja ka të bëjë specifikisht, për para vitit 65, dhe kur flasë në vitet e para të shlirimit, ka dokumente kur janë marë pra njërës të cilët ju ka rënë veglave muzikore dhe që kanë dhënë shfaqe në Fierë ose në evente të ndryshme, në aktivitetet të ndryshme, duke përfaqësuar dhe duke gëshetuar atë gëzim të përurimit të një vepër apo të një date me muzikë, pra një gëshetim të kësaj natyre. Të them drejtën unë me këto që po thoni, me këto fakte që thoni ju që janë të vërteta, se pa tjetër se këto janë dokumente që diku janë gjetur, unë nuk kam qenë një orë dhe tash që prapë më vjenë që kë vjenë që dirë si ka pas mundësi që ka ekzistuar një informacioni tilë dhe nuk përri asë gjithë dhe i në ditë tona kër ishim ne, se nuk janë shumë nga vitit 89 dhe i në vitet 65 dhe vëtë betë fjalë për 13-15 sa betë fjalë. Pa sërë janë zgje, shumë nga këta instrumentistë që i mora vesh që janë, kanë tjena të formacion, atër ishë një gjallë kërë ne i ftuam për të kryuar këta orkestrë, nuk erdhën, këshu që më duke që kësi, po nuk kalen asë një gjurëm, se në fundi dhe bandat në qytetet tjera, këshu janë të vjetra, kanë qenë që prepara, por të rashkuan një qka, dhe këto formacione vazhduan, kurse le pas viteve të luftës, do bëthen, në vite 25-24, të më rëbet fjallë për 5-6 vjetë që ka e gjithështu bandës i shtuët, a i fanfara, nuk pa ma zgje, bide asë një instrument nuk ishim. Nuk të rëshëguat si pasjurës. A që të rëllë të instrumentat të unë që janë shumë specifikë dhe janë të veçantë, që kishim levoj shumë, nuk gjitha asë një, bëthu, asë një ishë. Me këta të këto janë tash më të materializuar në dokumentarin që ne kemi përgatitur. Po, ajo, si shtonë këto, po unë nuk kam parë do një gjekëshu konkrete, do një fotografi, ose do një instrument, ose do një instrumentista, do një viteve që të bizetoj dhe të flisa diqka. Po, ka një historik, pra, pa ju ndërprer, ku kjo orkesër që ju ngritët në vitin 65, shkoj dhe afër viteve 90, vitet e tranzicionit, dhe pushoj se funksionuari si një kompleks muzikor. Përse? Pas viteve 65, orkestra moj pjesë në disa takime kombëtare, ku e drejtoja vetë unë, pasaj unë shkova në Shqipërinë e Kulturës, orkestra u zbadua nga 24 veta, u bërë 34 veta, u aprovua si pasion nga Ministria Kulturës, Arsimit Kulturës i gjenë atë ko, dhe pagojshë 1.000 lek në muaj, instrumentistë, bashkë me të dhe dirigentit. Kështu që orkestra u rritë një formacion, moj pjesë në takime kombëtare, në festivale, ku di unë, po arriti deri te atje të mëndër sa u kryu o stabilizua kjo formacion për një periudë më lash se punë në Shqipërinë e Kulturës në Glejon dhe të meresha me këta me orkestrë simfonike, me ansambli muzikia, i kësha të njëtë për si për dhe vetë, e të gjithuam disa kolegë të mi, Bardhyr Shqeu për një periudë të mirë, Arqilet Doku, këto kanë qenë dy dirigentë, për sa erdhët me vonë këto, që u e mbrua në Shqipërinë e Kulturës të dirigentë, si që ishte Halim Tesja, drejtuar pak edhe këto, por këto ishin në tranzit, kërë i thëmë. Edhe pas para vitet 90, orkestra u shkri, nuk e zëzoj, pushoj që qenëri, me gjithë institucionet dhe atë kohë, po thuaj që u paralizuam. Kështu që s'kishtë me,
Edhe për një periudhë nuk kishte band fjeti. Unë atë kohë isha në bashki në 92-shin, në datë 8 vjetë atë dhe në vitëm 2000 afrësisht. Isha përgjegjës i kulturës në bashki, si që thonë drejtori i qendrës, si që thonë sot artistike, ku duhet qendrë. Edhe, e rinjita prapë këtë orkestrë, e bërra dhe një propozim që ishte bashkiak, ngrita me ato mundësi që kishte bashkia atëherë, se s'kishte fonde, nuk paguash me nga ministria, me fondet e veta, domethënë, me një pagë shumë minimale, me 20 instrumentistë bashkë me dirigjentin, dhe nga ajo kohë u vura prapë në krye të formacionit dhe drejtoi deri tashi. Edhe ky formacion deri tashi ka ecur me këtë, domethënë me këto mundësira, edhe financiare që të na kanë kushtëzuar në një farë mënyrë dhe formacionin është i vogël akoma, formacionin dhe 20 instrumentistë kemi neve. Tashti kemi shpes mund të shtohen më shumë. Atëherë, a mund të kuptohet një qytet, se mësak po e riformuloj pyetja, një qytet nuk mund të kuptohet pa zhvillimin e vetë urban, nuk mund të kuptohet mbi të gjitha pa njerëzit e tij, pa intelektualit e vet, pa njerëzit punëtor, pa të gjitha ata të cilët ndihmojnë, ndikojnë dhe punojnë për ta mbajtur gjallë ekonomikisht, në kulturë dhe në histori qytetit. Por si mund ta etiketojmë Fierin me një orkestër frymore? Në çfarë pozicioni është orkestra frymore në qytetit, përfshirë pasaj dhe orkestrat që kanë të bëjnë me orkestrat simfonike ose filharmonike dhe ansamblet e ndryshme. Cili është pozicioni që zë banda frimore e qytetit? Që shtash që fillim të tyrje, në kur fillon këtë emision, që orkestrat frimore janë pjesë e qytetit, ose e thënë ndryshme më saktë, janë dekor i qytetit, i japin qytetit atë, të më në një moment të caktuara, kur qytetit është fest, ose kur ka elementet ndryshme, evente ndryshme, ato janë prezente. Përnda gjithë kjo qenja tyre, dhe më thënë, prezente atyre, i jep qytetit një gjyrë tjetër, që është të mosdoshme, një qytet pa orkestra frymore, zdo të kishe kuptim. Qytetet më të vjetra Shqipëris, si që është Berati, Shkoda, Elbasani, Durrës, Korça, i ka pas, kanë, do më thënë, festojnë 100 vjetorin e tyre, ose më shumë, i kanë prej vitesh të orkestra dhe kanë qenë domosdoshme, prandaj i kanë mbajtur dhe i kanë krijuar. Kështu që nuk mund të kuptohet një qytet pa orkestrën e tij frymore. Bile Fieri them, është për ta lukej që ne arrim akoma me një formacion të vogël, si që është 20 veta. Sot orkestrat frymore në Republikë i kalojnë mbi 35 veta, 40 veta, bile kemi një orkestra në Tiranë, këto orkestra vetë dhe në 50 veta, 50 veta, 60 veta, 70 veta. Kështu që se formacioni banë dhe sa ka ardhë është shtuar me instrumentat të rinjë, është shtruar në tinglim këshu, ka marë për si për jo vetë në luaj marshe, po bërë në pjesë të tjera, mund të luaj pjesë populore, mund të muzikë populore, mund të luaj muzikë simfonike, këshu që është i të vëzdoshëm të shtuar si formacion, edhe si nivel, për gjithë se pjesa me madhe, ose përthusht e gjithë gjithë instrumentisë të slot në banë, në orkestrën frymore janë me shkollë, një pjesë janë me shkollë lartë, një pjesë tjetër me shkollë mesme. Por, që duhet zgjerua si formacion është domosdoshëm, edhe kjo do të ishte shkollë më mirë dhe atë që merë për si për një orkestrë frymore, përndaj është nevojshme që zgjerua si formacion me instrumentistë të rinj, me instrumentat të rinj, edhe sigurisht edhe me fondet të tjera që jam në domosdoshme që ja vlenë më shumë të investohet, do më thënë, në këtë tërtim, se sa në një sferë tjetër që tashme kemi të ngritur, jam dhe akord, tashme kemi të ngritur, kemi një band të frymore të bashkis Fier, se tashme kemi mendarin e re administrative bashkia Fier, sa dhe si ndihet e inkuadruar, ose më sakt e futur në aktivitetet e ndryshme artistike kjo band dhe qytetit? Tashti, të themi të drejtë, përveç aktivitetet që zhvillohen këtu në rast festash përkujtimore. Po, janë aktivitete solemne. Solemne, që është domosdoshme. Dhe përveç aktiviteteve që shkojmë neve kur bëjmë takime kombëtare, që si u bë vjet, u bë një takim ndërkombëtar, katër orkestra frymore morën pjesë vjet në Tiranë me fanfare me bandën e Fierit.
ose në ku janë bërë në Elbasana, ku janë bërë në Sarand, ku se kështu bërë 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 në akoma nuk... Eshtë ajo që thashë unë në më thënë që akoma ne... Ka nevoj për prurje të reja, ka nevoj për... Jo për prurje të reja, ka nevoj loj për një loj... Do të përdojnë qikë ndryshe se... Kjo formacion, si që është orkestra filmore, nuk është vetëm për të jenë kur vjenë fjalla në një eveniment. Po, ceremoni solemne që janë festat, që jemi tani para festave të nëndorit. Orkestra filmore do të ketë, do të jabë dhe programe artistike. Po, pra, dhe ti kështë për të pyeta, gërshetimi dhe futja e kësaj orkestre në aktivitetet. Përveç aktivitetet dhe që i bëjmë dhe kështë në përsheshe, kështë në salat dhe mjullua, pak. Tentova njërë kur bërë para sa vitesh një premier me ansami mjuzetje, edhe e futa dhe orkestrë të filmore në skenë. I do që e papritu, spektatorët e pritur mirë, po instrumentizën nuk u përshtatë dhe kolaj, si ka mundësi në një ansambl popullor, futet dhe orkestrë të filmore. Po, këto orkestrë të filmore në pjesën më të madhe të botës, në qenë në tyre luajnë muzikë popullore, edhe janë bërë shumë të dashura për publikur, vetëm duke një përtu muzikë popullore. Ne jemi lartë, paka sa, jo vetëm ne, po, në përgjithësi, ta që ka filluar një loj, kam të gjuar do njëherë në Tiranë që paluen këto bandat filmore, paluen dhe orkestrat popullore, është informacion këshu që kam ingritur në Tiranë me i vogë. Si përfaqësohet Fieri me orkestrën që ju drejtoni në rangë Republike? Ta shi ne, ati, do më thënë, kur janë organizuar këto festivale që benë, që për shumë vjetë organizoj bashkët i anës në bashkunim me duket, nuk e di me Fierin, me bashkunim me Fierin, po organizoj një festival të orkestrat filmore me disa banda, ftuar bande Fierit, ishe një band nga Greqia, ishe një band nga Italia, ishte një band, nuk e di, nga 4-5 banda, këshu. Dhe si ishte balafaqimi muzikor? Shumë mirë, ishte interesant, që dhe ne luajtë programin ndonë modesta të që kishim dhe këtë gjarë. Programi kohës, zdo gje, të më thëmë, ato partiturat që luajta, unë ishin partiturat kohës të marrë nga interneti, këshu, që... Po, ato ishin informacione shumë të mdojnë, krasë që përde, ne i 20 veta. E kërdo nga ato rrinë dhe ile 50 veta, 60 veta. Ne i prapa tjetë, atë ku kemi qenë. Sa i edukuar është qytetari me këtë zhanër muzikor dhe me këtë loj formacioni muzikor? Akoma është ati... Pra, nëse flasim për një sistem... E qartë, edhe nuk... Në qëse nuk do të kjojët kjo që ta shumë që formacioni të rritet, të vërsohet, edhe të veproj si një trup me një program, me një... dhe i ku qalë mund të bëjë, me një program, atëre mund të arritë diqka, po këshu të vëthën nuk... Po, ta shkëmë me kaqë pak... Jemi për para festave të nëntorit. A është mbledhur dhe apo punon orkestra që ju drejtoni, pra banda e qytetit, për të pasur një program ose një shtes në program të saj për ndërë të këtyre festave? Po. Kemi filluar të përgatitin, po bëjmë përgatitin akoma, kemi edhe një seans tjetër për të punuar, se përsa e do dalim koncerte, kërësisht do të kemi që këngë patriotike, që kërëjnë do të qenë festave të nëndojt, edhe përstaja në prajisë të nëndojnë këngë partizale, motive këshu partizale që do të japim. Këto janë. Cili është mesajë që do të drejtonit gjithë atyre orkestrandve ose zënësve të moshave të ndryshme që studiojnë për muzikë dhe si do mos për veglat e tungjit që janë karakteristikë dhe pjesa themelore e një bande. Cili është apeli që do të drejtonit dhe ku do t'i drejtonit dhe si do t'i udhëzonit si një drejtus muzike? Më them që banda duhet konsideruar një formacion që gjithë tjerat. Një formacion që për nga vdera është përthuaj se me gjithë formacionet e tjera. Qofë me orkestrë sinfonike, qofë me orkestrat me ansamblet populore, qofë me grupe tjera orkestrale. Në më thëmë duhet tjetë në këto nivele. Bile, them që... Ka menurin e vetë artistik. Ka arru koha sot që banda
të rritë në formacion, të rritë nivel dhe mund të luajë dhe vepra të tjera dhe mund të japë koncerte lirike si mund të japë një orkestër filmore, një orkestër simfonike. Pra, e arta kjo do të jetë. Edhe duke pasur parasysh që kam kaq vite aty në bandë dhe ka instrumentistë shumë të vjetër që kanë punuar aty vite të tëra dhe nuk largohen, e kanë pasion. Do të them aty ai është këtu në pasion tash, puna me bandë me instrumentistë dhe vetë që natyrë në të formacion është bërë i devojshëm. Jo pra do se s'ka marrë gjë të madhe ata, se ata kanë paguar, po thoshte hiç. Ata kanë marrë nga 45.000 lekë në muaj kur ka qenë puna. Kurse ata vetë kanë pasion, është këtu në pasion dhe vinë aty punojnë, sakrifikojnë. Nga njërë, pagesat janë të vënduara e tjerë zdjerë. Për gjithë, është pasioni që i mbanë. Unë i them që orkestra femore, jo velim që duhet, që duhet që thasë një qytetë si fjeri, zdo kishe kuptim për atë, por duhet të rritë në numër dhe të rritë atë më shumë nivellin artistik. Pra, në gjithë këmgullja juaj është fuqizimi i orkestrës frymore, mbajtja gjallë, krijimi një repertori dhe një zhanër muzikor që të pëlqehet nga qytetarët dhe që të jetoj sa më gjatë në memorien artistike të një qyteti. Faleminderit zoti Nikollaq për çfarë kumtuat dhe çfarë dhat. Faleminderit edhe për intervistën që keni dhënë si një nga themeluesit e viteve 65 të bandës së qytetit, nga viti 65 të bandës së qytetit, një intervistë që keni dhënë dhe në dokumentarin që neve kemi përgatitur. Nuk ngjeli ditë tjetër, besoj të uroj jetë dhe shëndet dhe suksese në profesionin tuaj. Faleminderit. Atëherë, të nderuar televizionistë të televizionit Kombi, kjo ishte biseda e realizuar pjesa e parë në emisionin Në Realitet. Unë doja të falenderoja të ftuarin e kësaj mbrëmje, që ishte zoti Nikollaq Buloj, dhe njëkohësisht sponsorët e këtij emisioni, që është bar Lemar, pra kafe Lemar, është ai që na mundson dhe veshjen, butik Velodinova, dhe mbi të gjitha edhe qendra e mësimit të gjuhëve të huaja gjermanisht që ndodhet në bulevardin kryesor Jakov Xhoza, pra këtu në Fier. Faleminderit, pas një hapësire të shkurtër publicitare, le të ndjekim dokumentarin e përgatitur pra me ndihmën e Muzeut Historik Fier, me ndihmën pra e përgjegjësit të këtij muzeu zotit Nuri Plaku dhe me ndihmën e pjesëtarëve të këtij pra formacioni që organizoi dhe krijoi dhe që po shfaqim pra dokumentarin kushtuar historikut të bandës frymore të Bashkisë Fier. Butik Velodinovja. Veshje që plotësojnë shije dhe dëshira që kanë gjetur vendin ku plotësojnë. Veshje të gjitha llojeve, për femra, meshkuj, të moshave të ndryshme. Të përditshme për ceremoni familjare, gëzimet më të mëdha në jetë, fejesa, dasma e të tjerë. Gjithçka që na duhet e gjithçka që kemi kërkuar. Modelet të fundit, stilet larmishme, elegancë, klasë. Ejani, Butik Velodinovja është krijuar për të qenë afër jush. Butik Velodinovja, pasqyra se si duhet të vishemi. Bulevardi kryesor i qytetit, ish mapo industriale, Fier. Të shlodhesh me sqetësisë, shërbimi të kulturuar dhe hijeshisë që aq shumë e ke kërkuar. Ky është Lemar Bar. Ambiente familjare, ku gjithsekush gjen veten dhe që nuk mund të shkëputet, duke u bërë klient i përhershëm. Lemar Bar. Ejani, ju më presim. Gjërat e bukura dhe të hishme flasin me gjuhën e shërbimit dhe mikpritjes në këtë lokal. Adresa, përballë kishës ortodokse, në kompleksin Kupola, në qendër të qytetit të Fierit. Formacionet e bandave muzikore janë tregues i zhvillimit urban të një qyteti dhe shenjë nivelit të tij kulturor. Në qytete si Elbasan, Berat e Vlorë, bandat janë ngritur kryesisht në fillim të shekullit të kaluar. Fieri dokumentohet të ketë pasur kontakt për herë të parë me koncertin e një bande muzikore në vitin 1920
kur qyteti u bë një nga promotorët e organizimit të luftës së Vlorës. Në Fier, grumulloheshin forcat e mobilizuara luftarake që vinin nga krajina të ndryshme të vendit dhe niseshin në luftë. Pikërisht në këto rrethana historike, në muajin maj të këtij viti, në Fier erdhi banda afërdita e shkollës normale të Elbasanit e dha një koncert për përcjelljen e luftëtarëve në front. Koncerti u dha në ish godinën qeveritare të Bishanakës, në vendin ku sot ndodhet shkolla e muzikës. Në koncert u kënduan këngë patriotike, u interpretuan marshe luftarak, të cilët frymëzonin trupat me ndjenja të thella nacionaliste. Për periudhën në vazhdim, nuk kemi të dokumentuar aktivitetet të tjera të interpretimit të bandave muzikore në Fier. Gjatë viteve 30, Fieri mori një hov të ndjeshëm zhvillimi, duke përvijuar në profilin e tij tiparet e plota të një qyteti perëndimor. Krahas elementit urban në shoqërinë fierake të kohës, morën hov iniciativat krijuese si formimi i shoqërive kulturore e sportive, organizimi i aktiviteteve artistike që shërbenin për gjallërimin e jetës së tij komunitare e të tjerë. Pikërisht në këtë periudhë, në kulmin e zhvillimeve sociale, ekonomike dhe politike, në qytetin e Fierit doli nevoja e domosdoshme e krijimit të formacionit të parë muzikor të bandës. Në vitin 1938, bashkia mori nga Italia instrumentat muzikor dhe filloi përgatitjet për formimin e trupës. Ndërkohë, komanda e batalionit Tomori me qendër në Fier ndërhyri për të bërë pjesë e kësaj bande, pasi ky formacion do të përdore edhe në ceremonitë ndryshme ushtarake sipas protokollit të kohës. Më 21 tetor të këtij viti, komanda i drejtoi zyrtarisht kryesisë së bashkisë një propozim për formimin e një bande me diel moshat para ushtarak. Meqense kjo bashki, thuhet në dokument, ka sjell veglat e bandës, kjo komandë ka dëshirë që ta formojë bandën me anën e diel moshave para ushtarak. Për përmbajtjen e kësaj bande, nevojitet një instruktor me rrogë i cili do paguhet nga arka e bashkisë. Si instruktor komande, rekomandonte Spiro Aleksi, një ishtërështer banues në Berat, i cili kishe shërbyer 4 vjet pranë bandës grupit 5 të përzier në Berat. Lutemi, vazhdon shkresa, propozimi ynë të merret në konsideracion, e cila është jo vetëm në interesin e qytetit, por ma tepër për djelmoshat të cilët radha radhës tërvite në artin e muzikës. Dokumentin nënshkruhet nga zëvendës komandanti i batalionit Tomori, kapiteni i klasit të dytë Hasan Manche. Këshilli bashkisë Fier e mori kërkesën e komandës në shqyrtim dhe më datën 25 tetor i kthen komandës së batalionit këtë përgjigje. Ju bëjmë të ditun se mbi propozimin e bamur me shkresën tuaj, Këshilli kësaj bashkie ka vendosur pranimin e tekstit të saj për formimin e bandës muzikore me djelmoshat para ushtarak në kondicionet që po rreshtohen. 1. Veglat e bandës do të jenë pronë bashkiake. 2. Stërvitja e para ushtarakëve të kësaj komande do të bëhet me anën e një instruktori, shpërblimi i cili do të paguhet nga ana e kësaj bashkie. 3. Banda në rast festimesh ose ndonjë rasti tjetër për dëfrimin e popullit do të jetë në dispozicion të bashkisë dhe do të quhet bandë bashkiake. 4. Ajo komandë merr përsipër obligimin për të detyruar para ushtarakët e bandës që të vazhdojnë stërvitjen e tyre rregullisht dhe pas mbarimit të kursit, domethënë edhe në kohë vere. 5. Gjithashtu, ajo komandë për të siguruar detyrimin e stërvitjes së para ushtarakëve edhe gjatësinës verore, do të ketë mirësinë për të komunikuar me komandën e mbrojtjes kombëtare dhe për të pasur autorizimin e saj. Prandaj lutemi, pasi të kërkohet autorizimi i komandës në fjalë, të na njoftohet për të dorëzuar veglat e bandës. Përgjigja nënshkruhet nga kryetari i bashkisë Osman Hoxha. Në një tjetër shkresë, dërguar batalionit Tomori më 14 nëntor 1938, kryetari i bashkisë Osman Hoxha kërkon përgjigje për marrjen në dorëzim të bandës së bashkisë nga ana e komandës. Pikërisht këtë muaj, komanda dërgon listën e djelmoshave dhe merr në dorëzim instrumentat muzikor të bandës. Lista përmban këta emra: Zoi Qerazi, Jani Milaj, Kristaj Semanjaku, Laqi Dima, Miti Moqi, Lazar Çapo, Paneli Nasi, Jorgji Panda, Andon Poro, Niko Lazari, Koli Saraci, Pascal Pugace, Haki Kryeziu, Stavro Gjerazi, Toku Tase, Dhiogjen Bulka, Miti Sota, Sokrat Sotira, Vasil Lule, Lili Shkurta, Rauf Nalbani, Kost Ngresi, Koqi Deliu, Vasil Ilia, Thoma Plaka, Caci Sofroni, Paneli Sofroni dhe Petro Andrea. Lista përmban 27 emra, nga cilët u zgjodhën 16 persona që formuan trupën e formacionit të bandës. Pra, muaj nëntor i vitit 1938 është data e formimit të bandës muzikore të qytetit të Fierit.
Banda filloi kursin e specializimit me dirigent Spiro Aleksin, i cili kishte drejtuar fanfarën për 4 vjet në qytetin e Beratit. Pas pak muajve, në vitin 1939, banda filloi aktivitetin e saj ceremonial në funksion të bashkisë firë dhe batalionit Tomori. Me pushimin e vendit nga Italia fashiste, banda nuk e ndërpreu aktivitetin e vet artistik. Ajo u angazhua në ceremonit zyrtare të pritjes së figurave të larta të politikës së kohës, për kujtimin e datave të shënuara festive të qytetit dhe inaugurimin e punimeve të veprave të ndryshme të ndërtimit që bëheshin në fjerë. Uniformat e trupës ende nuk ishin përgatitur dhe koncertet jepeshin me uniformë ushtarake. Mungesa e tyre binte në sy dhe me rastin e vizitës së Francesco Iacomonit, strukturat qeveritare u vënë në lëvizje për kompletimin e saj. Më 7 gusht të vitit 1939, nën prefekti i Fierit i kërkon bashkisë Fier në mënyrë zyrtare që të përgatiste uniformat e personelit të bandës. Mbasi këta, në gjendjen e sotme tërheqin vërejtje dhe duke bërë përshtypje të keqe në mënyrë që paraqitja e tyre në pritjen e shkëlqesisë së tij më këmbësit të përgjithshëm mbretit perandor në Shqipni të jetë e rregullt nga pikpamja estetike. Më 16 tetor, Këshilli i Bashkisë i përbër nga zvend sekretari i bashkisë Lazar Kilica me anëtar Omer Sula e Loni Zoza morën në shqyrtim shkresën e nën prefektit dhe vendosi të aprovoj transferimin e një shume financiare prej 1.000 franga ari nga fondi blemje pasurisht të luqshme të paluqshme në fondin për mbajtje bandës muzikore, për përgatitjen nga një pal uniform për 16 antarët e bandës muzikore. Gjithashtu këshilli autorizon kryesinë e bashkisë së përgatisë sa më parë uniformat e personelit të bandës. Ky vendim u aprovua nga kuvendi bashkiak më 20 tetor në një sesion të jashtëzakonshëm. Gjatë vitit në vazhdim, banda mori pjesë në ceremoninë e fillimit të punimeve për ndërtimin e shkollës në lagjen Kastriot, në ndërtimin e godinës pran urës me shkallë dhe në festimet e 28 nëndorit. Në muajin mars të vitit 1941, mori pjesë në ceremoninë e inaugurimit të ujësillësit fier në kodrën e shkollës, ku dhe interpretoi hymnin kombëtar të dy vendeve, Shqipërisë dhe Italisë. Me fillimin e luftës italo-greke, batalioni Tomori u largua nga Fieri për në frontin e luftimeve. Banda kaloi në funksion të plot të bashkisë. Në vitin 1942, dirigenti i bandës Spiro Aleksi vazhdonte të paguajë nga bashkia me emërtimin mësuesi bandës në shumën 120 franga shqiptare në muaj. Në muajin korrik të vitit 1942, Spiro Aleksi i drejtohet bashkisë me një kërkesë për materialet e nevojshme për pastrimin e instrumentave muzikore. Sipas këtij dokumenti, dirigenti ka kërkuar 9 kuti sidol, 6 litra vajguri dhe 5 metra beze të bardhë. Banda vazhdoi funksionin e saj në qytet deri në muajin shtator të vitit 1943. Me kapitullimin e Italisë fashiste më 8 shtator, dy ditë më vonë në Fier, erdhën forcat gjermane dhe kriza e kulturës që u shpreh në mbylljen e shkollave dhe ndërprerjen e aktiviteteve përfshiu dhe trupin e bandës. Tashmë, ajo e mbylli aktivitetin e saj 5 vjeçar duke shkruar me tinguj muzikor një faqe të re të historisë kulturore. Pas lirimit vendit, filloi ringritja e institucioneve, gjallërimi i jetës kulturore të qytetit, por banda përjetonte ende periudhën e vështirë të heshtjes. Ringritja e saj u bë e mundur vetëm 22 vjet më vonë, pikërisht në vitin 1965. Tashmë, organizatori kësaj trupe ishte muzikanti mirënjohur fjerak Nikolaq Bulo. Më të rjetë Zia Shaini, sekretar për propagandë në anko, dhe më thotë Nikolaq, duham që në fjerë të ngrejmë orkestën frimore. Më duke që ka e pa pritu kështë lë fakt, dhe po më ndosha. Mirë më tha do të më ndohu, qëfar si bula bëjmë dhe të bizetojmë prapë. Kështu u binda, dhe më thënë që mund të bëja këtë punë. Unë kërkova që të gjithë instrumentistë i qinë në firë, të pakëllë ato që njifnin solfeshin, ose një pjesë e mire të tyre që këshin qenë instrumentistë në reparte ushtarake, këshu që këshin në vëta fanfare të reparteve, të rëkumëlojshin të gjithë që ishin 3 mojë nga puna, dhe kështu bë, hoqën të gjithë 3 mojë nga puna, bëmi afishim këshu në qytet kush kështë dëshqirë të vinde, dhe punova për 3 mojë lesht të në shpinë e kulturës, dhe isa u pregatiti dhe formacion. Formacioni i ri i fanfarës përbëhej nga këta persona.
Toli Prendi, Pasho Abazi, Nazif Koçi, Jani Veria, Vangel Maçi, Ligor Zariu, Lazar Doko, Pascal Rista, Metush Sefa, Micho Sopiçoti, Skender Gjemali, Irakli Konomi, Namik Laze, Recep Bibo, Andrea Samargji, Harilla Lule, Isuf Maloku, Petraq Pogaçe, Hasan Arapi, Lili Nushi dhe Vlashi Dhima. Trupa kishte 24 vet, përbëhej nga 4 klarineta, 5 tromba, 2 tenora, 2 bariton, 2 base, 3 genisa, 2 trompona dhe 3 instrumenta të perkusionit, daulle, tamburo dhe pjati. Në klarinet ishin Metush Sefa, Pascal Rista, Ligor Zariu dhe Lazar Doko. Në tromb, Basho Abazi, Vangel Maçi, Jani Veria, Toli Prendi dhe Nazif Koçi. Tenor, Micho Sapiçoti, Irakli Konomi, bariton, Namik Laze dhe Skender Gjemali, në bas, Recep Bibo, Andrea Samargjiu, në genis, Arilla Lule, Isuf Maloku, Kozma Shalapi, në trombon, Petraq Pogaçe dhe Hasan Arapi, daulle Vlash Dhima, tamburo, Lili Nushi dhe pjati, Skender Bala. Instrumentet muzikor u morën nga trupa e bandës së Vlorës, të cilët i zvendësuan me të rinj, ndërsa kostumet u përgatitën prej stofi ngjyrë gri dhe me kapele. Nuk kishim as instrumenta. Instrumentet fëmijës pothuajse se mungonin, nga kalura nuk ta shikonim asgjë. Instrumentet i morën në Vlorë, i vetmi që më ndihmonte në atë kohë në shpinë kulturës, siç është drejtori i kulturës Vasilaj Zaria, që kishte mbaruar për kontrabas liceon artistik dhe jetë për solfej këtë instrumentistë të rinj. Me krijimin e trupës së fanfarës, filloi kursi 3 mujor në drejtimin e Nikolaq Bulos. Brenda një kohe të shkurtër, djelmushat e rinj filluan të shfaqnin talentin e tyre, të prezantojnë trupën me nivelin e performancën e duhur. Së pari, fanfara doli në rrugë në festën e 1 maj të vitit 1965. Për 1 maj në vitin 1965 dham koncertin e parë para qytetarëve të Fijit. Ishte një ngjarje e pazakontë që i befasoi turmat, njerëzit që na vinin mbrapa. Ishte me vërtet një ditë e bukur që ngjallte emocione jo vetëm instrumentistët, por edhe unë. Më pas, vazhdoj me përkujtimin e 5 maj, ditës së dëshmorëve të Adeut, festën e ushtrisë më 10 korik, në ditën e themelimit të partisë 8 nëndorë, në festat e 28 dhe 29 nëndorit e të tjerë. Në vitin 1968, fanfara e Fierit mori pjesë në festivalin kombëtar të orkestrave frymore në Elbasan. Ishte pjesëmarrja e parë në historikun e kësaj trupe në një eveniment të tillë kombëtar, çka dëshmonte për konsolidimin e saj profesional dhe organizativ. Tashmë, ajo po ishte fuqishëm në udhë të arti duke përfaqësuar qytetin me dignitet. Në këtë festival, ajo underua me çmim të tret, me motivacion. I jepet fanfarës së Fierit për nivel të mirë artistik në interpretimin e programit dhe për një repertor të zgjedhur me tematik aktuale revolucionare. Elbasan në 5/7/1968. Të tërë ishin vjeshtur këtu me këto bandat me ato uniformat e bukura që kishin këta me instrumentat të rinj, me formacionet të mëdha 60-70 veta. Ne ishim pak. Ne ishim 24 instrumentistë pothuajse të rinj të gjithë, të vjeshtur shumë thjesht me uniformë të thjesht me mishë, me të bardha dhe pantallona të zeza. Edhe dhamë një koncert atje në Elbasan. Banda jonë atje fanfara luajti me shumë korrektësi dhe i befasoi edhe ato në fakt jurin dhe digjusit në sal, që i mende pjesë dhe ministri në atë Thoma Derjana në atë kohë. I përvasoj me gjithmend dhe u vlerësua si një formacion një liji dhe që luajt i me koleksi. Orkestra Frymore e Fierit u paraqit me dignitet dhe me një nivel shumë të mirë artistik. Më kujtohet ishte trompisti Jani Tase e disa të tjerë. Do m'gjelin kujtesën time ai festival. Pjesëmarrje e gjithanshme, të gjithë kemi dalë në për fotografira dhe kemi bërë një koncert për bashkë. I uroj urime orkestrës frymore të Fierit. Në vitin 1973, instrumentat e fanfarës u zvendësuan me instrumentat të rinj të cilët erdhën nga Kina. U shtuan instrumentat e tungjit, pikolat, flautët, tenorët, baritonët, baset e të tjerë. Klarinetat që ishin si bemol, u shtuan i bemol.
Dashmë nga fanfar me 24 persona, ajo është ndrua në band me 34 persona. Po këtë vit, banda u aprovua nga Ministria Kulturës si formacion artistik pranë Shtëpisë së Kulturës. Ndërkohë, filloi edhe pagesa financiare trupës me 1000 lek në muaj. Një rol të rëndësishëm në mbarvajtjen e bandës luajti hapja e shkollës së muzikës. Nga studentët e kësaj shkolle erdhën të rinj të talentuar si Albert Gero, Arben Margilaj e të tjerë. Nga fundi vitit 1973, Nikolaj Bulo i angazhuar me detyrat të tjera artistike, u shkëput nga drejtimi i bandës. Në krye të këtij formacioni erdhi Arçile Doko, i cili qëndroi në detyrë deri në vitin 1975. Nga ky vit, drejtimin e bandës e mori Bardyl Sheu, mësues muzike në gimnazin Janaç Kilica. Sheu qëndroi në detyrën e dirigjentit të kësaj trupe deri në fillim të viteve 90, kur banda u shpërbë si pasojë e tranzicionit të vështirë që po kalonte vendi. Pas viteve 90, me ndryshimet e reja demokratike të vendit, banda e ndërpreu aktivitetin për gati 7 vjet. Heshtja e dikurshme e paslirimit u rishfaq sërish nga pesha e rëndë e tranzicionit. Kjo heshtje u thye pas vitit të mbrapsht 1997, kur ajo filloi përsëri aktivitetin e saj muzikor. Iniciator për ringritjen e bandës u bë sërish muzikanti i njohur i karrierës Nikolaj Bulo, në këtë kohë drejtor kulture pranë bashkisë. Në ringritjen e bandës, pjesa më e madhe e instrumentave ishin privat, ndërsa kostumet, ndryshe nga ato të mpashmit, u përgatitën prej stofi me ngjyrë vishnje me manshetat të zeza. Për dizenjimin e tyre, kontribui piktori Pandi Lena. Dhe aty u pa dhe u morë parasysh që këto kostumet tjenë në frymën e traditës. Muzeqeja për vetë natyrin që ka, zotëron ngjyre dheut, ngjyre tokës. Pra është kafja, okra, e zeza, këto ngjyre të kuqet. Që që edhe orkestra frymore është ndikuar, në më është nisur nga këto ngjyre, në më në e kuqja dhe e zeza. Jo thjesht se është flamuri kombëtarë, ajo është një interpretim plus pësaj. Por baza këtu është majtur, të e zeza dhe të e kuqja dhe e flori, e verë dhe e florinta e grurit, e pjekura. Këto tri ngjyra përbëjnë kostumin e orkestrës frymore që ka Fieri, qyteti i Fierit. Me ringritjen e bandës, qyteti i Fierit rifitoi sërish një nga dimensionet e munguara muzikore dhe performancën e prezantimit ceremonial të festave zyrtare. Në vitin 2006, banda mori pjesë në festivalin e parë kombëtar të orkestrave frymore organizuar në qytetin e Sarandës nga Ministria e Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve dhe Bashkia Sarandë. Në vitin 2017, mori pjesë në festivalin ndërkombëtar të bandave frymore organizuar nga Bashkia Tiranës, ku nderua me çmimin Siri Roy me motivacion për nivel të lartë interpretimi dhe paraqitje të shkëlqyer. Tashmë efektivi i kësaj trupe përbëhet nga 24 instrumentistë talentuar, të cilët me shpirtin e tyre krijues bëhen pjesë shpirtërore e këtij komuniteti. Banda pikërisht është institucioni muzikor i cili përfaqëson Bashkinë e Fierit. Dhe jo më kot në çdo fest, në gjithë botën, edhe në Fier, sigurisht pjesa e qyteteve të botës, është që çdo fest kombëtare, ndërkombëtare apo kur ja vlen të bësh edhe aktivitete të tilla të rëndësishme, banda është ajo promotori apo ajo gjithmonë që hap një ceremoni të caktuar. Qëndrueshmëria e bandës, forcimi i repertorit, sigurisht që flet me gjunë e qytetarisë në qytetin. Dhe për qytetin e Fierit, që me krijimin e bandës, me pak oscilacione gjatë viteve, sidomos të periudhës luftës pas luftës, çdo gjë më pas, të paktën nga ana si emërtim dhe si qëndrueshmëri ka patur një konsekuencë e cila ka vazhduar deri ditën e sotme. Në formacionet e saj banda ka këtë përbërje: Loredana Sollaku, flaut; Enio Aguridi, klarinet; Engelian Stefa, flaut piccolo; Donald Brahimi, klarinet; Albert Gero, klarinet; Aslan Etemi, klarinet; Ledio Merkaj, klarinet; Besmir Hyseni, klarinet; Bajram Hatia, tromb; Lazar Bulo, tromb; Ilir Bele, tromb; Jani Tase, tromb; Arjan Muka, saksofon tenor; Dimitër Gero, saksofon tenor; Artur Lezo, saksofon alt; Agron Bego, trombon; Pirovidi, trombon; David Gega, trombon; Kristaj Lena, fabot;
Astrid Borici, tamburo. Destan Buziu, pjati. Edmond Qobo, Gran Kas, daule. Sot, në zhvillimet kulturore dhe artistike të qytetit Fier, trupa e bandës përbën një element të hijshëm festiv. Në tingujt e saj muzikor, përcillen ngjarjet më të rëndësishme të protokollit zyrtar, duke i dhënë qytetit gjithmonë më tepër për masat urbane të një kulture të ngritur në nivelet më të larta të përfaqësimit bashkëkohor.